Me ndonë moj, 48, unë jam lindu për i shoqes Shqiponia, Shqipe, që shkoj dhe ka njoftë. Kështu që unë kam mu vitin e lirënjes. Agim Doçi, poet i lirisë së kombit shqiptar, autori teksteve të pafundme të këngëve shqipe, u nda nga jeta në moshën 76 vjeçare. I lindur dhe e rritur në Shkodër deri në rinin e tij, Agim Doçi, i cili e kushtoi veprën e tij letrare adeut dhe dashurisë, pas një hemorragjie cerebrale, nuk arriti të mbijetoj, duke lënë pas zemrën artistike të tij si një pasuri e çmuar e artit shqiptar. Kam tri lumturi. Lumëtëria e parë, që jam shqiptar. A ku dhejnë mu përgjith me vargje? Me një katër vargjë, thëmë edhe po të linë dhe 12 herë, si krymat kur nuk hiqen zvarë, edhe po të vdisë një pa u lerë, prap jam krenar që jam shqiptar. Krenaria e dytë që jam i lenë dhe i rritëm Shkodër. Dhe krenaria të retë që jam mërditas. Edhepse një mirditori pastër në origjin, Shkodra për Agim Doçin ishte për të një dëshurie për jetëshme. Shkodra ka gjyllet e malit zi të kisha e male. Dhe Shkodra në disidencën e vetë luksoze s'ka pas nevoj me bo terapi e mu bo demokrat, se çdo Shkodran është një adhëtar tipik, qarku i atëhershëm i Shkodrës, vilajeti, o qatë dëni ju, ka rrit dhe ka eduku nga gjithë 7 rrethet e shqipnisë veriut, njerës talentum, njerës të meqëm. Me qindra bashkëpunëtor, artist dhe personalitet politikës dhe më gjërë, u tronditën nga ndarja nga jeta e kolosit kulturës shqiptare, Agim Doçi, fituesi mbi 50 çmimeve, është dhe mbetet një prej autorëve më të suksesshëm. Teksti i këngës Imazhi yt përvajsoi Shqipërinë në Eurovision në 2004-ën, vit në të cilin vendi ynë arriti një prej renditjeve më të larta, në vendin e 7, ndërsa mori pjesë edhe me tekstin e këngës Më merr në ëndër të Kesi Tolës në 2009-ën. Numëron mbi 3000 tekste këngësh, të cilët janë të njohura dhe këndohen edhe në ditët e sotme. Kënga e famshme në kohën e luftës së Kosovës, Avritet pafajësia, Marshi i UÇK-s, mbajnë autorsinë Agim Doçit. Star Plus i shpreh ngushëllimet e sinqerta familjes, miqve dhe gjithë botës së artit për humbjen e njeriu të tyre të dashur dhe artistit shpirtmall Agim Doçi. E kam bën me një dashuri shumë madhe për me mua. Me thonë të vërtetën që tjerët